Dramatike janë orët që përjetojnë banorët e Valencia, Skasiles dhe zonave përreth nga përmbytet e papërqedenta të shkaktuar nga stuhit që goditën Spanjën lindore. Me numërin e viktimave, dheri më tani në 202 dhe kërkimin për të shdukurit, askush në Valencia dhe Kastile nuk mund flasë ende për ditë në vazhdim, pas njëjarja më e keqe e motit të shekullit të njiste një, rëvëndin i berik nuk duke të këtë përfunduar ende. Në këto kontekst, kërë Ministrë Pedro Sanchez u bërë i sot banorëve të rajonit të Valencias që të shëndrojnë në shtëpit e tyre, mbetet pasi rreziku mbetet. Siç kishte bër mbreti Filipi 6 Sanchez theksoi se episodi i motit të keq u shkaktoi për mbytyje vazhdon. Do bëri thirrje të gjithë atyre që jetojnë në zonat e prekura të kenë vigjilencën maksimale. Prioriteti në këtë moment është identifikimi i viktimave që janë ende në rrënoja dhe të zhdukurve, u tha Sanchez gazetarëve në fund të një vizite në Valencia, ku e qyteti i rajonit me të njëjtin emër që regjistroi numrin më të madh të viktimave. Sipas të dhënave të disponueshme, viktimat të cilët kanë zbritur në garazh për të marrë makinat e të të tyre janë befasuar nga ujrat e vrullshëm dhe janë blokuar në një kur vdekje. ABC raportoi se në mesin e të vdekurve ishte një çift i martuar dhe vajza e tyre, të cilët kishin dalë për të marrë automjetet. Mes viktimave ka qenë dhe një policë në detyrën e tij lokale.